Nxënësit e shkollës Musine Kukalari mësojnë kushtet të reja dhe bashkohore pas së ndërtimit nga Bashkia e Tiranës me financimin nga Bashkimi Europian. Kryebashkiaku Veliaj tha se kombinati është transformuar totalisht përsa i përket rikonstruksionit të shkollave me standardet më të mira. Kemi pasur me shumë zemër, Bashkimi Europian ka financuar PNUD-i, inxhinierët, gjithë stafi që ka qenë në kryet kantierit e ka pasur me shumë pasion. Po afrohet viti 5 i atij përvjetori që nuk është për të festuar, por për të kujtuar që është tërmeti. Edhe më vjen mirë për një gjë që në këtë 5 vjetor kombinati është transformuar totalisht. Sigurisht nuk kemi mbaruar gjithë punën, tani do hedhim shortin për banesat e reja tek lagja në kombinat, por rëndësi ka që fëmijët kemi rregulluar. Nga ana e tij, shefi bashkëpunimit pranë në Bashkimit Europian tha se është shumë i lumtur që po dorëzojnë një godinë të re për 750 fëmijët e shkollës Musine Kokalari. Ai vlerësoi partneritetin me qeverinë dhe Bashkinë e Tiranës për realizimin e këtij projekti. Me rindërtimin e kësaj shkolle, nxënësit dhe mësuesit kanë lënë pas mësimin me dy turne dhe kanë nisur vitin e ri shkollor në shtëpinë e tyre në mjedise tërësisht bashkohore.